Askush nuk e shikon problemet e vetja vet. Gjithë kërkojnë t'ia hedhin fajin dikujt tjetër. Edhe në rastin e konkret, unë mendoj që euro mund të ishte problem një muaj ose dy muaj të parë. Pse s'do duhet të ishte tani? Po, këta e kanë shumë thjesht, ta kthejnë bilancin lek. Zotëria përmendi kontratat cilësuara, një deri në dy vite. Po. Te këto kontratat, ka një klauzolë aty që thuhet që në qoftë se moneda me të cilën ne punojmë bie ose rritet, ta rishikojmë? Ka një klauzolë të tillë? Absolutisht nuk ka. Nuk duhet ishte marrë në konsiderat? Patjetër që duhet marrë në konsiderat, por është një gjë që klienti final nuk merr përsi për të thënë problematikat tona të ekonomisë tonë të brendshme. Tani lutem final. Është e pamundur po thua të vendosen? Absolutisht është e pamundur, duke pas parasysh konkurrueshmërinë që tashmë kemi ose fakti që vendet ballkanike, Serbia dhe Maqedonia që janë më të afërta tona, ofrojnë të njëjtat shërbime si puna jonë dhe patjetër që fillon edhe humbet të themi forcën ose ndikimin e pikave të tilla në kontratë. Po, në planet, as gjëkundi, nuk ka njeri që të merë për si e për ty me të fut në klauzon, që po të ra euroja ty këtu, po të ndryshoj kursi, a i të trisi qkimin ty. Kjo është një negociat gentlemanës që ato mëneve, edhe për të mos humbur tregun e tyre, për të mos ka humbur ne si klient, po s'ka pik lidhjet, zero, as një loj lidhjet nuk ka, kursi i këmbimit shqiptar me blerjet në tregjet në kontakt.